Gjithmonë kur del në shesh për zid buks, thoi në francesë, djek furën e buks të parën. Sepse a I mendon se ka furra, por realisht nuk ka brum, nuk ka mil, nuk ka dru. Ashtë e pa përgjeshme, e luni bajthire gjithë ish kolegve se ashtu thoi nish, po deklarat I kanë ba për mos me ika parlamenti, I kanë ba falco, I kanë ba jash ligjit, që mos t'i bajnë thire kuj për me cenu individ parlamentar. Sepse gjdo individ parlamentar, si që kanë këto popullin që I shëshën, kanë edhe parlamentar të popullin që I shëshënën. Pra ne se do I përgjigjna me popull, kjo është anarshi. Po ne mendojmë që do të zbatojmë veç ligjin, do njekim veç ligjin, e I bëjë thire gjithë kolegëve deputet, nuk është normale me banë thire, si që ka banë Petrit Vasili, bile e mora në telefon, për jo thëmë sinqertë, që po që se I nëllë në I gjanë e deputetit, do e kërkojmë taj, apo të ne I deputet tjetër që si kam njekë gjithë, që kërkojnë për me sëlmu deputet që janë përfaqësues popullit. Ka që kisha? Si do vi situata, zëtë? Situata do vi si është ma mirë, s'ka ku shkon. Kjo është situatë pa president, kjo nuk ka nëllë kërkun, në si vend botë nuk ka nëllë. Kam frikë se do nëllë e në Gjermani, se të përkopjojnë deputet Gjerman që janë opozit, të përkopjojnë opozitën shqiptare, do I thonë që tikin Merkeli e të vinë një qeveri tjetër. Pra kjo nuk ka nëllë në jërë, kjo nuk ka president. Kjo nuk ka president. Edhe unë vi nga rallë të policisë, I bëjë thirë edhe ministrit më nëshëm, edhe drejtojt për gjithëm policisë, që policinë mos më qesin pa mjetë e intervenimi. Jo policët me uniformë civile për balë protestusve, po policët të jenë të veshur me gjithë pajisjet e sulmit të turmave që thejnë ligjin e destabilizojnë vendin. Ka që kisha?